Përshëndetje të gjithëve dhe mirë se vini në kanalin tim. Unë jam Angela, sot fillojmë një vlog të ri. Na presën ditë produktive, sot është një premte. Të vlogu i radhës të kaluar pat që të hajmë në usëmura. Jam akoma kozi e kozi, jo fort mirë, të them të drejtën, bëra edhe temperaturë, jo shumë të lartë, rita deri te 37.7. Puna është që jam e bllokuar, ka këtu nuk e di qelb, nuk e di çfarë ta them. Më krijon presion që më dëmbën syt e më dëm kokë. Kam 5 ditë, 4 ditë me dhimbje koke. Sot është dita 5, shpresoj që të ndalohet. Të paktën më iku fyti që të martën le të themi. Aq durovi fyti. Dhe shfillojnë gjithë simptomat e tjera pastaj. E që ishe bllokuar, nuk kam fjetur mirë natën, kështu që nuk shlodhesha, nuk kam uri, kështu që nuk po haj edhe mirë. E në përgjithësi ka qenë një javë, nuk kam vajtur gjithë javën në palestër, nuk kam marrë malli të shkoj të stërvitem, por nuk jam fare mirë, nuk mund të marr frymë, jo me të shkoj atje të ngrepesha edhe të stërvitem. Shpresoj të jetë dita e fundit që do jem kështu se realisht nuk e duroj dot më. Dua të zgjedh një ditë të jem mirë. U lodha. Është herët në mëngjes, ajo që duhet të bëj si fillim, gjëja e parë, është të shkoj në postë të çoj një pako vintage, është nga fustanet që ju kisha treguar të vlogu i radhës të kaluar. E mori një gocë, një ndjekse, më tha Angela, po mundesh të ma dërgosh më shpejt. Që dua direkt të shkoj në post tani, që mos e kem në mendje që duhet ta bëj edhe të më krijoj siklet. Prandaj nisemi. Nuk kuptoj dot po jam fokus apo jo. Vërteta është që sot kam edhe të filmoj për bashkëpunime, duke qenë që më kanë arritur disa pako. Javën tjetër jam pashkët edhe kemi organizuar gjëra të bukura, kështu që javën tjetër do ta dedikoj te ato gjërat që kemi organizuar, kemi punë në përgjithësi. Prandaj dua që bashkëpunimet të mundojmë disa të filmoj sot. Kem kohë të editoj e të postoj javën tjetër. Kështu që sot në mëngjes u zgjova me burrin, vajtëm pivëm kafe neve. Edhe sa u ktheva në shtëpi thash Angela bëu gati, edhe një vlog, edhe you can do this. Sa mirë kur shkon në postë nuk ka as radhë, asgjë. U futa, mora letrën edhe direkt e mbarova si punë. As një minutë domethënë. Kemi këtu një, si që ka rritur nuk e kam lëvizur. 2, 3, edhe kjo 4. Të paktën. E heqëm 2 pako. Kam edhe këte që nuk është bashkëpunim, po do ja u tregoj. Këte e kam paguar me lekët e mia. Do e nis me këtë pakon, që më arriti te vlogu i fundit e ju thash janë roba banjo. Duke qenë që kam shumë roba banjo që janë basic, thash të guxoj, të marr edhe pak ngjyrë. Shein Swim, edhe me sa mbaj mend është një set. Nice. Kjo është pjesa e sipërme, sa e bukur që do duket. Merakun ja kam pjesës të poshtme, shpresoj mos jetë shumë e prerë mbrapa. Nuk ndjem rehat të dalë në plazh me gjëra shumë të e kuptoni. Por kishte bashk edhe fundin e vet që ta kombinosh kështu, edhe këtë bluzkën që ri kështu e hapur para, edhe del pjesa e sipërme e bikinit. Me sore kam pritur këtë, t'ju them të drejtën. Kjo është një fustan, ta veshësh si për roba banjove, ka këtë detaj gold, edhe është e gjitha e thurur, besoj do jetë shumë nice. Shkojmë te një ngjyrë kafe kësaj radhe, më pëlqen kjo, e besoj që më rim bukur duke qenë që jam brune. Kjo është pjesa lart, ka edhe këtë si tip teli brenda që e mban stabile. Mua nuk më duhet mbështetje në përgjithësi sepse nuk kam gjë që të mbështetet. Kjo është pjesa e poshtme, edhe kjo pak e rrezikshme më duket vallai, duhet i provoj të gjitha këto. Edhe ka setin e vet, te fundin, që do jetë shumë i bukur. Për fotografi njerë këto janë yll. Tani edhe një gjë të zezë do i mirja unë, por ka detaje të bukura kjo. Besoj që kjo do më ri më bukur nga të gjitha, sepse edhe si form më pëlqen, ky detaj gold jep atë diçkan. Edhe kjo është pjesa e poshtme, por edhe kjo këtu te anët ka detajin që ka edhe bluzka. Pas ka marrë shumë re. Mua e bardha për në verë që nxjie më pëlqen shumë. Është ka ata rrezikun që po të jetë e dukshme, kjo është pjesa e sipërme. Wow. Tani se si do reagojnë këto pjesët gold me ujin e detit nuk e kam iden fare, shpresoj që jem bërë apostafat për ujë me krip. Pjesa poshtë është një bardhë e thjeshtë, nuk besoj që do e vesh me këtë, sepse më duket shumë e vogël, kam të bardha të tjera që mundem ta vesh. Edhe kjo erdhi me këtë fundin, edhe kjo si cop ka dalë super shumë në mod, është i gjatë deri në fund të këmbëve, e do duket dhe si kështu. Kjo më duket tepër e madhe për gjoksin tim, t'ju them të vërtetën, nuk e di tani. Me këtë yllin e detit edhe kjo, pjesa poshtë super ashtu si më pëlqen e thjesht. Edhe përsëri kemi detajn që është ky fundi, që kombinon super bukur me bluzkën. Nuk është bluza, jo, është topi i bikinit.
Ai, mbaj mend këtë, për shumë vështirë t'ju tregoj se si do duket. Do mundojmë t'ju lej një foto që të kuptoni si do duket. Materiali është shumë i butë, më pëlqen. Detajet janë shumë të bukura. Edhe supozohet që rinë disi kështu. Tani këtë nuk e di realisht ku mundem ta vesh. Mbasi që ta hash diçka në plazh, ase thjesht që të bësh foto në plazh. E do më thash tani, blejnë njerëzit normal gjëra thjesht për të bërë foto? Jo, unë që kam edhe pak si punë të bëj një foto estetik të bukur, it's okay ta marr. Juve sigurt nuk ju nevojitet. Ore, po ke qef të bësh foto? Po, jo, me që s'ben. Edhe as kaq shumë roba banjo nuk ju nevojiten. Unë jam e fat sepse bashkëpunojmë edhe mi dërgoj, duke qenë që duan të bëjnë promo të gjërat e reja që sillem, por asnjëri nuk ka nevojë për një sertar plot me roba banjo. Edhe kjo ngjan me të tjerat që kam marr. Po. Edhe kjo supozohet të ri disi kështu. Më duket shumë e madhe përsëri për gjoksin tim. Kjo ka super mega detaje, me një fund kësaj radhë të shkurtër që edhe e mbledh këtu sa të duash e të krijoj këtë efektin, sikur kemi më shumë curves. Materiali është edhe mjaft elastik. Do ju lë poshtë description box të gjitha produktet, po ju pëlqevi diçka që t'i gjeni kollaj. Shpresoj të mbyllëm me pushime, sepse akoma ne nuk kemi mbyllur. Më shkruani pak ju në komente po keni xha prenontuar pushime për verën. Gjithmonë ndihem që duhet t'i prenontoj shumë herë. Gjithmonë nuk e bektet se kemi 1000 gjëra të tjera të bëj. I lëm për momentin e fundit e i prenontojmë shtret. Not a smart thing to do. Unë filmova 2 reelsa, editova, edhe disi këshuara ka vajtur një e darkës. E drekës. Tani kam ikur unë. Nuk jam për asgjë. Ka filluar dhimbja kokës shumë keq. Nuk isha kohë të bëj as edhe një punë, as të gatuaj, kështu që buri vajti në furn. E na mori lasagna. Ta hajm lasagna sot. Kur gruaja s'ka kohë, buri bën të vetën. Gatuan. Ne do themi që e ke gatuar ti me duart e tua. Do bëja pshu, që sot e drekën e darkën do i hajm nga jashtë. Or në, sot ne. Tani un kam të filmoj akoma një TikTok, të them të drejtën. Për sot do marr një okej, do mundojmë të qetësojmë pak që ta filmoj. Dhe kam të fshi shpinë, se është mbushur shime dynjaja këtu. Por e dini çfarë bëra dje, edhe ashtu siç isha e smur. Bëra balkonin mirë. Duhet ta bëja te balkonin, edhe çdo ditë që zgjohesha, edhe isha keq që thosha bobos mund të bëj balkonin. Bobo. Dhjeshtë ditë e parë që zgjova pak më mirë, edhe piva kafen e thash futju direkt balkonit, sepse sa kalon dita, më shumë përkeqësohet kjo pjesa e gjitha këtu e imja. Kam shir balkonin, e kam lar, kam bër grillat, kam bër kangjullat, kam bër xhamat, të gjithë. Bëra mirë. Pastaj kur mbarova, kisha atë ndjesinë e lumturisë, e kënaqësisë, e plotësimit shpirtëror. Veç mua më jep kaq shumë kënaqësi të kem një shtëpi të pastër. Shumë të mira. Buri ke qarë. Fshesa time it is. Dhe nuk e di po ja u thash. Sot në darkë, ai vendi që shkoj me pim kafe gjithmonë te Kafja Lagjes, organizon një si tip aperitivo, do jetë një barwoman që do bëj koktejl, do ketë edhe muzikë live. Kështu që sot do shkojmë atje. Edhe super sad që sot që mundem të ri rehat pi koktejl sa me burin tim, që ka edhe kohë mirë, ka e diell. Duhet të jem kështu. E mos e shijoj. Unë të dua. Nuk e ndi 100%. Jam gjithkohon edhe me hundët. Sa. Me robat nuk mbarojmë asnjëherë. Ndërkohë, ju thashtë video e fundit që disi të heqë ndryshkun nga robat e më pyetet shumë si. Nuk është një sekret i madh, është ky solucioni këtu, nga doktor Beckman base quhet, edhe tregon këtu që është për ndryshk. E lëm këtë si për robave për 5 minuta, 10 minuta, unë e lë gjysmore, e pastaj ta heq. Nga këmisha ime e hoqi deri diku. Nuk duket thuaj se fare, me shumë mundësi nuk ishte ndryshk, sepse në robat e tjera që ishte ndryshk e dija me sigurt se ishin robat e mia, e hoqi direkt ndryshkun. Kjo nuk është shinje, nuk e di çfarë mund të jetë, supozova unë ndryshk. Tani nuk kam edhe si t'ja u tregoj. Nuk e di po duket, po mbas edhe nuk duket se pak fare ka ndentur. Shumicën e hoqë, domethënë ta unë për 1 euro do e vesh, nuk do e verë njëri, edhe ishte një nga investimet më të mira që kam bërë. 1 euro. I like it. Plus popullcas vape tani. Dhe erdhi ora ime preferuar të shijoj kefirin tim. Është vetë një gjë që po e pranon trupi im me shumë dëshirë në këtë fazë të sëmundjes time. Kemi me lule shtrydhe pompelmo, boronica, multifruti, edhe të vogla me mjalt. Kemi të gjitha tipologjitë e mundshme. Këtë javë nuk pa fare as çokoladë, nuk pa as patatina, që kjo është shumë gjë e mirë në fund të ditës. Bravo më qoftë. Ulemi të shohim filma, e klaj deri duke ngrënë popcorn gjithkohon edhe unë nuk kam asnjë lloj dëshire për ato. Për
kafen Nespresso. Më pyetet. Nuk e di, mbase nuk sjaroj më mirë, nuk më kuptoni. Nuk ja duhet të ri kështu, duhet të ri. Nëse ne bëjmë kështu. Mora makinën Vertuo, dje e provova për herë të parë. Është realisht shumë e mirë. E nxjerr kafen shumë kremoze. Unë provova kafen me shi lajthi që kisha marrë, shumë më pëlqevi, por duke qenë që kam pak problematik me këtë pjesën, edhe shihet e mia nuk janë fiksi do duhet. Dua ta provoj edhe kur të bëj më mirë që të kuptoj më shumë. Kush është puna? Që këto kapsula ti merr në bazë të madhësisë të kafes që ti do të pish. Edhe ka espresso, double espresso, kafe më të mëdha. Kur vajtëm ne atje, mua më pyeti, e pin shumë kafe, pi kafe të madhe, i thash po i dua të gjatë, lungo. Edhe kapsulat e gjitha që mora, përveç se ato të Clyde, ishin lungo. Por unë, me më la njerëz, po më folen, nuk e kuptoj. Nuk e di sa janë 250 ml, 300 ml, nuk fare, zero. Kesh thash, espressoja shumë e vockë, thash lungo, do jetë pak më Una është që lungoja mbush këtë plot me kafe. Këtë që është e madhe, e mbush plot me kafe, nuk e vend që të vesh shumshin për ta bërë cappuccino. Ose po të pes iced coffee, nuk e vend që të vesh asnjë tjetër. Edhe isha e shokuar, po dilte kafeja, dilte. Dhe më thosha pse nuk po ndaloj. E bëra tani, njerëz jemi, gabojmë, e kur e herë e parë një gjë edhe nuk e njeh, ndodh, s'ka problem. Ti tregoj një gjë që ka shumë cute që mora të përdorura. Vajta një nga këto ditët me Clyde në mëngjes nga puna ditë se ti çka duhet të bëni, mas nuk e mbaj mend çfarë, kur po ktheheshim më tha Clyde se më pa që isha kështu ikum në të përdorur, atë i thash po, edhe pse isha kështu. Edhe mora këtë, është Pirex, që të bësh brenda lasagna ose gjëra që fut në furrë, nuk është fantastike. Vetëm unë gëzojmë kur blej gjëra cute për shtëpinë time. Domethënë pash i thash, sa e bukur që është kjo. Edhe e kontrollova pak, e ka markën këtu mbrapa. E njerëz, ishte shumë markë e shtrenjtë, është angleze. Edhe kishte ato të vocklat në porcelan për kripe piper, ato të dyja $175, jo dollar, se dollarët janë Amerikë. Në Angli keni pound. Kështu që supozoj edhe kjo nuk do jetë fort e lirë. Gjithsesi unë 2,5 € mora në të përdorura. Kush u kthe? Një bukurosh. Ti e gati? Jo. Ti e gati? Të bëjmë. Edhe unë. Unë e lyrë jam e flokët të bera i kam të vishë. Që them të drejtën, do desha të vishem cute me një fund se fustan ose diçka, por nuk do rrezikoj në këtë moment që është delikat për mua, kështu që nuk do vishem cute, do vishem thjesht. E mbasi duhet të hiqa këtë bluzën. Vesha këto pantallona të bardha. Idealisht nuk do i desha xhaketën, se sidomos kjo bluza shkon duket shumë më bukur pa xhaketën, por do bjerë dielli tani, kështu që nuk do dal. Kështu, në fund të ditës këtu te lagja jemi. It's okay. Ozi? Ti dhe unë. E dini çfarë, po më pëlqejnë shumë të syze. Dikush më shkruajti në komente që marin të mëdhaja, e kuptoj kam suratin shumë të vockët. Po më pëlqejnë shumë. Më pëlqejnë vetëm mua. Dini çfarë, unë i blej. Tani do i shfrytëzoj, do jo. I don't care. Të marr të lumi. Edhe në 10 minuta we are ready to go. Këto syze janë perfekte për kur nuk ka diell, sepse nuk të erësojnë fare, asgjë. Sigur që s'do marrim smartin, e ka lar makinën edhe don që ta gëzoj tani, Edhe i ka ruar çelsat në shtëpi. Kam u shkonja re. Atë qelburat kanë filluar të dalën. E dini çfarë pash? Unë nuk e dija që ekziston kjo gjë. Ekziston një gjë që vjen si tip paparekjature në shtëpi kundrejt mizave. Nuk e di çfarë është një gjë që vjen nga shtëpi se sprucon ajo gjithkohon që mos ketë miza, po nuk e kam kuptuar, është super mega e shtrenjtë, po ekziston. Të dua, qene, të dua. Tu. Qene. Ashtu thot. Të marr të lumi, basta nuk e di. Nga dita tjetër. Dje nuk ju fola fare në darkë, Nuk ishte super bukur dje të them të drejtën. Jemi në një vend të vdekur, kështu që nuk ishte njerëz. Edhe njeriu e bën eventin në fund të ditës. Kishte koktejls, po kishte vetëm 2 koktejls nga ku mund të zgjidhje. Që njëra ishte e ëmbël vetëm nga ato, edhe kishte bitter që unë e urej bitterin. Kështu që porosita një koktejl edhe pivi Clyde, edhe vajta mora prosecco. Tani pse të kesh bartender atje, e mos mundesh të marrësh koktelin tënd preferuar, nuk e kuptoj. Gjithsesi. Ishte pak, okay, dolëm nga shtëpia. Mundojnë t'ja marr pak më shumë dorën makinës të Clyde dhe të bëj praktik me këtë që është pak më e madhe. Se kam frikën te parkimi unë.
Erdhëm të hajmë pasticciotto sot. Pastrove kamera? Jo. Kafja pare ditës. Nuk është aq e mirë. Buri u bë me nerva sepse buri i mbajt shumë me nerva kur njerëzit hyn para në radhë ose nuk mbajnë vendin e tyre dhe të drejtë ka mirë bën. Me ata ja. Edhe çfarë kur vajtëm të futemi atje ishte një grup i madh, më duket të bënin udhëtim se ishin të gjithë me valixhe. Edhe u futën aty, bllokuan rrugën edhe u ndaluan mes. Edhe ne po rinim, po prisnim. Ky e ka vilën. Kush e ka vilën? Ky e ka. Në përgjithësi nuk i kuptoj edhe unë njerëzit që nuk durojnë dot të presen në një radhë, që nuk durojnë dot të hapë rrugën, të shkojnë. Unë nuk po them mos ri ku të duash, se nuk është e imja rruga, po them të ketë vend të kalojnë njerëzit e juve rini kudo. Nuk e kuptoj njerëzit në përgjithësi që nuk kuptojnë që po japën bezdi. Si bëhet të mos e kuptosh që po je bezdi, apo e kupton që je bezdi e thua nuk më intereson. Nuk më intereson. Ha. Unë kur nuk jam bezdi, mendoj çfarë tjetër më shumë mund të bëj që t'jap akoma më pak bezdi, ose që t'ja lehtësoj njerëzve jetesën atë ditë. E sa kohë e bukur, janë të gjithë njerëzit jashtë, me fëmijë, me qenë, me njëri tjetrin, nëse cengë këto prit. E shikoni këtë qengën këtu, çfarë bukurosit. Dhe tani të bëjmë pak uzati buri. Na është basi smundje. Kam kopa marrë do një revist, nuk kam parë do një revist me dhurata të bukura të dalë. Nuk pas kazja e sot, kot sa bërëm rrugë deri këtu. E dini çfarë, kanë ngritur shumë dorën edhe këta në të përdorurat e shtetit, sepse kishte peliça, edhe i kishin marrë me 100 euro. Peliça që nuk janë super të bukura, do me thënë, nuk janë super partikolare, jo që janë të bukura. Peliçe të thjeshta kafe, të shkurtra, jo të gjata deri në fund të këmbës, me 100 euro. Që unë këtu kam marrë atë peliçen time të bardhë, që është fantastike e gjatë, me 35 euro. Nuk e di çfarë po ndodhe edhe me këta, sikur po egzagerojnë pak me çmimet. Sa shkone edhe risin, domethënë palltot i kishin me 4, kanë filluar i bëjnë me 6. Gjeta një palë syze, do jo tregoj pastaj, shumë të bukura ato syzet. Dini çfarë, haruam që gjithë vajture në super, se Lucia nuk ka ushimin në vetë fare, mbaruar, që po shkon buri. Të tregoj këto që mora. Janë nga marka Lespex, më duket quhen Lespex. Është një markë mjaft e famshme. Mora këto syzet që kanë edhe këto detajet e goldit. Janë të reja, fringa të reja. Ai më tha që janë të reja të praveshura. Faktikisht duket këtu janë të gjitha të shkruara, e nuk e kanë ikur fare. Tani nuk e di po më shkojnë, dua një mendim. Më duket që nuk më shkojnë fare gjërat katrore. Prandaj mësoni pak të vërtetën që mos i mbaj kot. Dhe në vintet ashtu. Nuk jam shumë e bindur që më shkojnë. Edhe kishin edhe të tyre. Kjo markë ka syze në përgjithësi me 60, 70, 80 euro. Pastaj morë domate, çfarë quajnë këto, dardha, mollka, zucchini, qep, patate, lule, lakër, kastraveca, panxar, gjitha të mirat e botës, të gjitha. E duhet i vënë për vende, po përtoj tani. Më thua sikur çka ke bërë gjithë ditën që po përtoni gru. Lidhe veten. Mund të bëj çdo gjë për vetë se rriteve këto në vend tani të gatuaj. Nuk dua. Përtoj bëj. E Google, metti timer 11 minuti e mezzo. Roba, dhe vaj gjoba. Po, të heqëm orët që unë lajen, edhe orët që palos roba, ose fus për të la roba, më ngelen paka shumë 2 muaj jetë. Bur, ti e ke fajn? E kuptova thoj. Mos qesh fare. Ndroj 7 herë në ditë. Të duket vetë jam mret. Do të them nuk jam. Po, mret i malsis. Ama sa herë të mirë që mbaj robat e mia? Mani. E gulu, quanto manca? E vërteta është që duhet të filloj të nxjerr rrobat e mia pranverore, beharore, sepse nuk mundem me të vesh vetëm gjëra leshi. Loko. Corio, Chiapo, Marocco, Milano. Do mbyllet kjo tani? Vështirë e shoh punën. Rakomelo, pjet në Greqira kjo me mjalt. Ekziston rakomelo. Edhe i nomelo që është verë me mjalt. I pinë në kështu shot të vogla, edhe janë të ngrohta me mjalt, shumë të mira. E ke pirë më duket ti i nomelo, e provove, jo? Nespresso is for me. Nuk e di as po më kapi. Do të vras. To janë filmimet e Klajdi. Do me hen ti ktheve kafen ta tregosh në kamera. Më thua, je smur. Është smur çuni. Kush është smur? Jo me leckën që unë bej kuzhinën. Mund ta fshi dorën. Dhe fshi edhe tokën. Jo. E po ti nuk je në Terezi, jo. Unë s'jam. E ke leckën jashtë, asate, nuk bën asgjë ajo. Do e bësh me leckën që është jashtë, leckën e Cimentos. E që të mësosh, nuk do ta bëj unë. Me këtë mund të raf edhe. Jo, me ata do hashti dru. Ashtu. Bravo, Nuse. Jepi. Bravo. Oj, lumiune, ç'pas ka rritur nona. Ngjan kjo, ja. Te formë ke. Dje.
Po më streson. Dje po rria në TikTok më doli një filter që të tregonte si do dukesh po ti ishe bjonde. Njerëz, bjondja nuk bën për mua. Nuk është ngjyra ime. Shikoni këtu si do isha bjonde. Sa turp, sa turp. Si magjistare. Se magjistarit kështu duken. Po. Qa magjistare ke parë në këtë jeti? Mariti dhe pakoja ime nga Style Bana, pas 3 javësh u vonua shumë kësaj rade. Vatitis. Kishte kësaj rade 18% ullje plus 3 dhurata. T'ju tregoj çfarë mora. Mora maska sepse i kishte super lirë 50 cent diçka të këtij. Janë të gjitha produkte koreane. Kremi im i diellit i preferuar, Round Love quhet, e mora herë 2 sepse sa të mbaroj para të kem të dytën. E tani që më kishte mbaruar ky kremi korean, u ktheva te La Roche-Posay. E kuptova që nuk më pëlqen me La Roche-Posay. E them me shumë keqardhje. Por është kaq e hollë si konsistencë kjo, që nuk e ndjen fare zero në lëkurë, edhe nuk mund ta paragonoj me La Roche-Posay. Jo që nuk është e mirë, super e mirë është. Po unë ndjej në lëkurë kur e ve, ndjej që kam krem dielli në lëkurë, ndërsa me këtë zero, asgjë. Pastaj, mora edhe këtë, është krem hidratues, edhe ky është nga Round Lab. Nuk e kam provuar ndonjëherë. Shpresoj të jetë mirë. Nuk do jap gjithsesi sepse sapo kam hapur një të re që kam edhe nuk dua që të më skadojë kjo. Mora Rice Water Toned Pads. Këto që janë si toner, por kanë koton brenda, edhe ja kalon në kurs para se të vesh serumin e gjithë të tjerat. Oh, nice. Është kështu brenda, super e bukur. Nuk kam patur ndonjëherë kështu ton pads, era e parë që do i provoj edhe unë, nuk e di po do më pëlqejnë apo jo. Shpresoj po. Edhe, shikoni çfarë gjeta. Lifting neck cream, sepse jemi në goca tani që vrim në të 30-tat, edhe duhet të kujdesemi për vetë se fytyrën, edhe për këtë pjesën këtu që duke u rritur fillon edhe varet. Mora këtë, që është kështu këtu, edhe bën me masazh, ka krem brenda me kolagjen edhe ti tuku. Super bukur. Ishte edhe mjaft e lirë, ishte poshtë 10 euro. Kishte edhe më të shtrenjta, po thash filloti me këtë, pa. Edhe pastaj kishte dhurat brenda. Ja të shoh. Një krem për syt nga kjo marka Seul 1988, është me retinol, edhe është full size. Kishte këtë lip oil, që është me pak ngjyrë, edhe fundit që kishim vën brenda ishte një toner, por kjo ishte mini size, që është shumë okay ta marrë në udhëtimet e mia për shembull. Të gjitha këto i ka marrë 53 euro, diku atje. Besoj kuptoni që ka të shpime super të mira ky sajti. I'm a skincare junkie and I love it, tata. Se mora këto? Duhet të pastrojmë pak o boring këtë pjesën që është tavolina, do me thënë. Puna që po fillon e po fryn erë, e kam frikë mos bjerë shi. Po shpresojmë që jo. Hey Google, me të pati muzika! Mbaruaj me pastrimet, por tani duhet të thaj i gjithi ujë që është atje që të mundem të fus tavolinën e kariget edhe të fshihet e tavolinën e kariget. Pa të fusë gjithë gjërat e tjera. Bera pak edhe dritaret nga jashtë, të banjës edhe të kuzhinës. Duhet të bëj xhamat, po do i bëj një ditë tjetër. E më ngele të bëj edhe shtëpinë e drurit ku kam lavatriçe, ta fshihet ta laj një ditë tjetër përsëri edhe ato. Plus e dini çfarë kishte ndodhur. Ka erdhur mbreti anglis këtu me gruan vet, Carlo me Camilën. Edhe kishin vajtur në Rom, edhe pam sot që kishin erdhur këtu ku jetojmë ne, në Reggio, te qyteti kryesor. Edhe kishin vajtur në një Q's market, le ta themi, që ka ushqime në përgjithësi atje, fruta, perime, ka lasagna, ka tortellini që i bëjnë të freskëta kështu. Edhe kishin vajtur atje, mundem të marr frymë mbytëm. Edhe dasha t'ju them që në përgjithësi Bologna si vend në Itali, mbase nuk është aq i bukur sa Firenze e Roma, jo mbase sigurt. Nuk është qyteti më i bukur i Italisë si pamje. Ka shumë të ofroj Firenze për shembull, po të pëlqen arti, arkitektura e të gjitha këto gjëra. Por Bologna është zemra e
gastronomisë. Shife që i kishin çuar mretin te pazaret që shkojmë edhe unë me burrin. Si mret që an kemi atëherë. Duhet të hyj dëshpërimisht edhe të lajm, po të mbaroj njëra ato që kam të bëj pa ty të lajm. Tu, çdo gjë u vu në përvend, mbaruam. Ura edhe një kaktus që nuk e di si ka mundësi që ka shpëtuar aty. Janë të gjitha të larat pastruara, poshtë nuk u tha kur. Mirë, e s'ka për t'u thënë ndonjëherë sepse jashtë është kuavrin të sire gjallë. Tu, dua ta heq edhe të blej një dollap të mbyllur prej druri. E mbase ta ve diku aty mbrapa, jo aty para. Duhet të shkoj të shoh te Obi, po ka diçka. Se në përgjithësi Obi mban gjëra për kopshtari mjaft shumë. Edhe tani duhet tik të lajm. Plus Klajdi vajti në super, na solli një prosecco në shtëpi, më solli këtu përsëri. Edhe më solli edhe Kinder Bueno për Pashkët. So cute. Ti je qeni më i mirë edhe i bukur në botë. Të gjithë do duhet të kishin në shtëpinë e tyre një qenë kaq të mirë sa ty. Po ai e shëndoshur aman lushe. Sa i derr je ber Milot. Pas sot je ber, je fryr je ber aty. Fare mos më shif. Tani po, skincare. Ky toneri, nuk e di po ju thashtë njërë për këtë tonerin. Shumë më pëlqeti. Nuk më jep fare bezdite lëkura. Nuk ka fare erë, është shumë e lehtë kë, love it. Nesër po të kem kodës brest ca roba beharore. Jam super kurioze ta provoj këtë produktin. Thot on off tani. On. E shikoni ku doli dhe kremi. Shumë e freskët kjo. Jam apo s'jam skincare guru tani? Më bërën dhurat edhe këtë kremin hidratues nga Chaneli. Edhe nga Chaneli kisha provuar një toner që më pëlqevi. Ky kremi ka këtë lloj forme. E dini çfarë më kujton krem që mund të ketë një gjyshe. Ka fiksa të konsistencë dhe aromë. Nuk po e them në mënyrë të keqe, po e them në mënyrë të mirë. Mendoj që ka mbajtur një linjë shumë klasike. Të paktën për këtë si produkt, një all time favorite. Ka idë shumë të mirë. Çfarë ngjelet në duar. E sot do përfundojmë prapë të hajmë ves, duke qenë që nesër për drekë jemi të ftuar diku. Të hajmë jashtë. Dje gjithë ditën kemi ngrënë nga jashtë. Mirë është që të bëjmë ndonjë ves sot. Nerva për të ndetur të gatoj mirë nuk kam, as unë as burim, u lodhëm, po na dëm kurizi. Por të paktën diçka, ta shtym darkë. L'università di Forlate, la prima Repubblica. Një ditë tjetër luksi të shtëpia do daja kë. E peta vura mbi emrin të parin që mos të ngelet hatri. Që të duket burnia. Mirë mëngjes, është e hen. Nga klipi i fundit deri sot ka kaluar një ditë e plot. Supozoj që dje që ishte diel do filmoja, por dje vajtëm te dreka që bëri një familjar i Klajdit, që kishte humbur babin e vet para një viti. Kështu që kishim të bëjmë këto adetet, dolëm nga shtëpia nga ora 10 e mëngjesit që të pim kafe, të fillojmë avash të nisemi, të shkonim të blinim lule, të mirnim ca njerëz të tjerë te makina jon, të shkonim te shtëpia për kafe, pastaj te varezat, pastaj te dreka. E dini si shkojmë këto punët e jemi kthyer në shtëpi nga ora 5 e mbas ditës. Kështu që kur jemi kthyer, nuk kemi bërë më asgjë, edhe ditë që me vete nuk do ju mirja te kjo situata, por thash të paktën do filmoj më vonë këndende, po mendova që do mbaronim pak më herët. Gjithsesi këto gjërat nuk mundesh të di si do shkojnë njërin tjetrën, edhe ja dedikovëm ditën aty. Sot që thoni e hen, e shikoni këtu Jim Gerlin, u rikthye. Jam mirë. Jo, do shkoj barabart në palestër, po nuk duroj dot më mos bëj asgjë. Dua të ik të fus në lëvizje trupin. Por, duke qenë që u bë java që jam kështu keq, dua të marr telefon doktoreshën e familjes, të marr një apuntament po ka për nesër, të shkoj të më jap ndonjë antibiotik sepse nuk duroj dot më. Nuk mundem më. U lodha. Duhet të kem sinozit, tip sinoziti, edhe kjo pa antibiotik më shumë mund si nuk ikën, ose ikën mbas shumë kohë. Durova sa durova, do i them doktoresës u bë një javë, bëj diçka, nuk duroj dot më. Po të kisha antibiotik në shtëpi të mirë vet, por nuk kam antibiotik në shtëpi. Plus, t'ju them diçka. Jam 30 vjeç. Jam sa një lop. Kam shumë turp të marr në telefon e të prenontoj te doktoresha e familjes. Kam super shumë turp, të tipit super turp. E po ma bente Klajdi në mëngjes se pivëm kafe merre doktoreshën, i thosha kam turp. Më tha po mirë ri vdis që mos japës bezdi doktoresë. Edhe jam proprio e njeriu që preferoj të vdes se sa të jap bezdi doktoresh. Por jo duhet ta marr lashna. Non disponibile. Tani që mora un curajon. Salve, buongiorno, vorrei prendere un appuntamento. Che nome? Ishte kaq keq se mendoja, po. E nuk e kuptoj në emrin tim dhe duhet i bëj spelling. E këtu njerëzit kur bëjnë spelling, që thon emrin e tyre një nga një, letra një nga një, përdoren qytete. Domethënë i thojnë, si ku e diun, një qytet shqiptar të them tani që fillon me nuk e di. Edhe un gec, çfarë qytet të them me z? Tu në Itali nuk e di, as me t nuk më vjen. Tani më erdhi mua Torino, po kur flisjem atë nuk më vjen mua. E jam kështu duke thënë Tanzania. Nuk e di çfarë ti them, e kuptoni? Sa
turp. Më tha të shkoj sot në rumbese një çerek, prita shkruaj unë se do haroj. Super! E ka dhënë gjithë javën shi. Pausat, duke qenë që për këtë javë kemi program. Kemi bashkët, kemi organizuar të bëjmë diçka nice, cute, jo kush e di çfarë, por kemi program. Edhe e ka dhënë gjithë javën që do ketë shi këtu. Dje kur thoni kur u kthevëm, nga ora 5 u kthevëm, u shlodhëm pak, edhe ajo që bërë mesh, të shkojmë lart në Papa Fingo. Të marrëm kuti, edhe të marr të gjitha gjërat që dua t'i dërgoj në Shqipëri mamit e babit. Ju kisha thënë që mbas se do shkoj në Shqipëri mami e babi, sigurt do shkojnë. Duhet t'i dërgoj gjërat, nuk arrita javën e kaluar t'ja përgatiset t'ja çoj, se fillova të smurem, nuk diesha mirë. Edhe unë sa nuk die mirë, them opa do e vjen oft veten time, veç punë shtëpi e bëj. Ato nuk i vjen oft, gjithë të tjerat oft direkt. Por dje vajtëm lart, morëm kuti, mora të gjitha gjërat, edhe ja kam futur në këto dy kutijat. Nëse këtu ka vetëm një palkpuc, nuk ka gjë tjetër, ka edhe diçka tjetër për një familjarin ton. Thjesht është e madhe, prandaj ka marr vetëm ajo një kuti të tërë. Edhe shpresoj të ketë kamion këtë javë për Shqipëri, sepse për ndryshe më ngelen këtu dhe më vjen keq që mos i ken. Se o tukuj ime, ka beri dësja ime, jeti dzumke. Vajta në palestër o ktheva, nuk i mora me vetet se nuk jam në gjendë, realisht. E vajta edhe pak më super, sepse të isha dy gjëra kryesore, edamame edhe avokado. Avokado gjeta, edamame nuk ishte. Ju thash, supermarketi jon është thuajse bosh. Nuk po kuptoj çfarë po ndodh. Po presin rifurnizim, kanë ndërmend ta mbyllën, nuk e di. Nuk pari dot as të mbaroj ujtin tim, që unë gjithmonë kur kthim nga palestra e kam në fund këtë. Më gjeta edamame, po gjeta Lenor kokra me ulje, ishte 8.90 kjo. Gjeta Lenor normal përsëri me ulje, është XL, edhe ishte 5 euro. Mora një kefir me vanilja, mora avokado, nuk marr dot frym, mora këtë fetën. Për që thot që është plant-based, është vegetal. E provova, nuk është si feta normale, ngjan me fetën normale, po më pëlqej. Nuk e di çfarë të bëjmë përpara, të vë një fshes se weekendit e las fare pas dore shpinë, apo ty njërë të lajmë pastaj. OCD-a ime fitovi, prandaj dhe vura fshesis që pa. Tani po thajmë unat se nuk jam larë, po nejse kam filluar po gatuar, kam vend të zirë panxhari, kam prerë këtu avokadon e domatet, kam vend edhe grurin, për pak janë gati, por po flisja me motrën time në telefon këtu e 1 orë, se weekendin nuk para flasëm duke qenë që filmojmë dhe dalëm e bëjmë e këndeja nde vrapojmë edhe të hanën kemi meeting. Okej, Google spenjeti. Okej, Google spenjeti të thash. Po më përvëllon tani panxhari, po mua po më hajt e nuk më pritet tani minuta të ftofet kjo që të haj. Kam edhe bluzën e bardhë una, e pastroj panxhar, nuk është shumë ide e mirë, mos e bëni. Dhe që thoni dje u zgjova edhe ishte mbushur TikToku me skena nga Big Brotheri ku ai Jozi ref Gjest. Le të fillojmë duke thënë që unë nuk e ndjek Big Brotherin. E kam thënë disa herë, nuk është një format që i shkon karakterit tim fare. Gjithsesi i kuptoj njerëzit që thonë e shoh sepse argëtohem ose kur dua të shoh diçka të lehtë, më kënaq njërin tjetër. Nuk po i gjykoj. Gjithsesi, pas asaj që pash diell që ndodhi mes atyre të dyve, nuk mendoj që ky është një format që do duhet të mbështesnim e të jepnim kaq shumë views-a. Duke qenë që është formati më i ndjekur në Shqipëri dhe formati më toksik që ekziston në Shqipëri. Pas që thoni atë skenën që ky Jozi e rafi Gjestin dhe pas komentet që gjithmonë ato janë gjëja më e keqe, atje që thua, opa, atje që thua, i kam parë të gjitha, hap komentet edhe hapet një botë krete e re para syve të tuaja. Edhe komentet ishin të lumë të dora, bravo, Mirja Bere, kënde ande. Nga ta kap tani unë këtë si muhabet, nga ta kap, ku ta kap, tu duhet ta kapësh nga baza. Edhe më duket absurde ta kapësh nga baza vitin 2025 që nuk mund të ngresh dorë, asnjë njeriu, asnjë kafshë, nuk ngrihet dora. Është kaq e vështirë për të kuptuar kjo gjë. Një njeri që nuk mundet të përdor fjalët, inteligjencën, IQ-n, të argumentojë në mënyrë të duhur dhe i kthehet dhunës, është njëri shpellar. Kom edhe një kalaman 5 vjeç sot me mënyrën që edukojmë kalamajt e din që duhet të flasësh, të komunikosh emocionet e tua ose mendimet e tua, edhe jo të shkosh e të rafësh një fëmijë tjetër ose një më të rritur që ti tërheqësh atencion. Tani unë nuk e di çka ka ndodhur në këtë lojë, pak nga ato që pash thoshin që Gjeste provokante shumë Jozin e njërin e tjetër. Por je në një lojë, appunto, je në një lojë. Çdo njeri tregon aftësinë e vet brenda në lojë se sa i aftë është të provokoj ose të duroj provokimet. Në fund të ditës është thjesht kaq një lojë, po kërkoj njerëzit që janë aty brenda patjetër lekët, por
kryesisht edhe famën, sepse ata që futen në këtë lojë e din që jo të gjithë do dalen me lek. Por thon të paktën do kem to 5 minutat e mia të famës. Për them, meqense more mundin të hysh në një lojë, edhe do të shoh gjithë Shqipëria, se e din që gjithë Shqipëria po të ndjek. Pse nuk vendos ti jesh një nga ata njerëzit që për shembull mund të jenë shembull për rinin, për shoqërinë aty brenda, ose të mundosh të japësh mesazhe të bukura për njerëzit që të shoh. Si vendos të jesh toksik 100%? Edhe shumica atyre që futen brenda nuk e se kanë shumë gjëra pozitive të përcjellën nga jashtë. Nuk them që s'kan asgjë, por nuk e se është një lojë edhe vetë si loja, domethënë Top Channel që organizon vetë si lojë, nuk e se don të promovoj mesazhet apo shembulli. Don të promovoj toksicitetin. E pse do ta bëj këtë? Sepse e din që ne si popull këtë kërkojmë. Treguesh kërkesë dhe prodhim, si kështu, se s'po më vjen fjala që duhet të më vi tani. Ata e din çfarë kërkese ka populli, viewersi. Edhe mundojnë të krijojnë situata të brenda që të prodhohet kjo gjë që kërkon populli. E populli kërkon toksicitet, nuk kërkon shembull edhe asgjë tjetër. Edhe kjo tregon shumë gjëra për ne, edhe shumë e trisht. Por në këtë pikë do desha të them që ajo që bëri Jozi, ju të gjithë që thoni Jozi të lumë të dora njërin tjetrën, dua të dal në shtëpinë tuaj një atë. Dua punati juaj, ose dhëndri juaj, ose filan fisteku juaj, t'ju futet në shtëpi e t'ju trajtoj si trajtovi Jozi Gjestin, ose fëmijën tuaj ta trajtoj ashtu. Se këtë meritoni, të gjithë ju që thoni bravo të lumë dora, këtë meritoni. Sado që tjetri të provokon, je në një lojë, edhe ti je një burr i madh, supozohet, që ke IQ bazike për të kontrolluar emocionet e tuja. Po një burr në atë moshë nuk di të kontrollojë emocionet e veta, është turp. Duhet të shkojë në një psikolog, të flasë, të bëjë një rrugtim, të thotë pse un kam nevojë kur nuk kam çfarë tjetër të them, si tjetër të shpreh, të ngre dorën e të shpreh me dorë. Pse të gjithë shqiptarët kur shohin një njerëz që shpreh duke ngritur dorën thon bravo, super, ajo ishte për tu bërë? Si kemi kaq probleme psikologjike të rënda? Si ka mundësi që shumica nuk e shef që ne kemi kaq shumë probleme psikologjike të rënda? Gjithsesi, unë dua të ha drejt tani, sepse nuk më intereson fare se çfarë bën Jozi apo Gjesti njërin tjetrën, nuk do të prekja fare se muhabet, po nuk ishte dhuna në mes, po e prek vetëm për dhunën. Asnjëri nuk ka të drejtë të ngrej dorë mbi një njeri tjetër, absolutisht asnjëri. As në shoqëri, as brenda një martese, një burr të rraf një grua, edhe asnjëri nga ju që jeni dhunuar nuk keni pse ta duroni një lloj sjellje të këtij. Kjo është një sjellje e denoncueshme. Tjetri futet në burg për këtë lloj sjellje. Mos normalizojmë dhunën, mos normalizojmë që ha moj se një shpull i futi sikur çfarë ndodhi. Nuk është ashtu, është e dënueshme nga ligji. Nuk mundesh ta bësh. Nuk ke të drejtë. Kaq, se më ngritën nerva tani. Super drejt kam bërë prapë. E shikoni këtu një vulkan që ka dalë. Do vishëm t'ikëm te doktoresha. Do t'i them doktoresës që kam edhe gëllbaza, më duken quhen ato. Edhe nuk e mbaj mend si quhet në italisht tani. Duhet pyes Klaudin para se të hyj aty brenda ose Google Translate. Se unë e di si fjalë, thjesht nuk po më vjen në këtë moment. Ndihem edhe shpifur përveç të tjerave. O çuku, lopa. Tani lop kë je ber. Nuk do ju marr me vete sepse do shkoj, do hyj, do më kontrolloj, do kthehem. Edhe shpresoj të më jap diçka që realisht do më bëj derman. Mora antibiotik për sinozit. Kalova pastaj edhe pa nga Lidlit se desha ti marr snack Milos që kishin mbaruar. Kështu që ja mora dhe më kishte mbaruar aceto balsamico, por kisha marr një herë, jo këtë marr, por aceto balsamico me lamponi, to quhen manafera tani. Edhe shumë e mirë, edhe mora edhe një profiterol. Ka brenda 2 mini profiterol, ka kohë. Kjo sepse bash atje thash haj mo. Bashkë me antibiotikën merr një profiterol këtë të kënaqet shpirt. E do ti një dhe marrë una këta direkt. Jam 5 copë, jam proprio 5 copë. Unë thash do më ngelet e do një copë për herë tjetër që do smurem që mos shkoj te doktori. Ti marr vet, jam doktori vetes unë. Sa shkoj, po rritem e po bëjmë si mami ime. Lavaj dhe këta fustanin që tregova javën e kaluar që kisha marrë në të përdorurat. Kjo më bente, besoj i bën edhe një trupi më të madh se timi, të them të drejtën. Dhe thash do mbaj sepse është realisht fantastik. Edhe materialet e të trejave ishin viskoza, që viskoza është le të themi një si tip mendafshi vegetal. Mendafshin e bën ca insekte, nuk e mbaj mend mirë çfarë bën. Kjo është si tip mendafshi vegetal që e bën njeriu, edhe është shumë e freskët në trup, është shumë e butë, ka këtë efektin shumë të bukur. Më pëlqevi shumë. Edhe dini
dini çfarë, normalisht më duket vishet kështu me kurizin hapur, po mua në përgjithësi më shkojnë më shumë gjëra të veshura kështu. Nga kjo ana që ka vene do i vesh kështu. Nuk e di, do i vesha 2-3 herë derisa të më ik ai çefi i madh, edhe pastaj mund ta gjeni te vintet e ime shumë mundsi. Po për toja, që të drejtën, por dini çfarë, përtimi nuk i ka bërë kur mirë asnjë njeriu. Tani edhe të rish në divan, s'ka bërë keq. Ana tjetër. Do laj mbrusha. Let's do it. Let's do it. Let's do it. Do it. Do it. Unë laj me sapun Marsalies. Marseille. Fillim do bëjmë video në YouTube, se si do kaloj koha. Να δω. Αυτά τα βίντεο θα σας ίντερνετ. Τελώς το ίσο. Përtova, e detyrova veten të çoj. 2 minuta punë ishte e bëra. Barovi. Edhe nesër do i kem ngjarat e mia të lara fara, e lukura ime do jetë më healthy, domethënë e shëndetshme, edhe unë ndjem më mirë shpirtërisht, e di që këtë si punë e kam bërë, e çdo gjë është e bukur. Kështu që po keni ndonjë punë të bëni tani, kështu të tipit të ktill, ndonjë hekura, po e di unë të lani në ta të bëni pasyra, po e di una, çdo lloj gjëje. Duke parë këtë video, duke bërë punën tuaja. Just do it. Diku këtu ka erdhur ora që ta mbyllim me këtë video, kështu që ne do shihemi si gjithmonë në video radhës. Mua!